të nderuar të lishikues për shëndetje, ja ku po takojmë sërish bashkë në programin doktorin në familjen, sot së bashku me mjekun specialist tëftuar, do të flasim për së e djegjes dhe kujdesi që duhet të reguar, besoj nuk ka person që nuk e ka provuar dhimje e shkaktuar nga djegja, djegjet mund të vinë si pasoj rrimës elektrike, zjarit, djelit, lëngjeve të nëzeta ose lëndve kënike, të cilat dëmtojnë lukurën duke filluar nga si përfaqa e saj duke shkuar në thelsit i indeve si pas mjekve, është mjaftë të rëndësishme mënyra edhe një sëndime së parë dërsa të arindima e specializuar, ndaj për të folur për djegje dhe kujdesin që duhet të reguar, kam tëftuar në studio doktorin e shkencave mjekësore gzim gjepa, mjekë kirurg plastik. Doktor gzimi punon në klinikën e djegje plastikës pranë qëndrë spitalore universitare në, në Tereza. Gjithashtu është petagogja anatomisë normale në Universitetin e Mjekësisë në Tiranë. Doktor Gzimi Mirsevini në studion të amë. Falem derit për ftesën. Ju keni një përvoj 30 vjeqare në lëmin e mjekësis dhe kryesisht me të djegje plastika dhe gjithashtu dhe si petagogi anatomisë normale. Sot Sotu flasim për djegjet. Qëfar është djegja? Kjo plagë që shpesh bëhet kërcënuse për jetën e pacientit që në pytjen të uaj ka një kontradikt në konceptimin që bën kushdo për djegje. Djegja nuk është plagë, është smundje. Uh, Djegja dëmton atë veshje që ka organizmi dhe mbron ho uh, homeostazën që i themi e ku librat e brëndshëm të organizmit. Rridhim ishtë organizmi këthet në një uh, ujësjelës, ku gjdo gjë që merë e nëzirë jashtë në momentin e djegjes. Për këta arsye, Djegja transformojt në një nga smundjet më agresive që godet gjithë organet vitalet të organizmit. Ajo godet e, veshkat, godet mushkrin, godet trurin dhe shpesh kur ka për të mëdhaja janë këto arsyet që e qojnë të smurin në, në vdekje. Desha ta theksoj këtë sepse shpesh njerëzit mendojnë që është plak dhe kalojnë në mjekime populore, A. në një ko që organizmi është i kërcënuar në Sëpse gjithë ta organet e ti. Sëpse ata shikojnë vetëm pjesën lokale, ku është djegur dhe nuk dinë se si ka nuk jo ka djese, avansuar, qëpar që pasoja shk shka dhënë më të thella. Në organizëm. Dhe kjo është ajo që populli e quan 20 dit avancim. Mm. Djegja ka vetëm 72 orë avancim për të treguar vetë vetën, por në kushtet e një trajtimi jo korekt, a i është majon betet kërcenuse për 3 dherin 4 javë. Dike shkaktohet nga faktorë të ndryshëm, andikojnë këta faktor në e curin e Kuptojt që agresiviteti gjithë një traumës është a i që shkakton kakton thelsin e djegjes. Për shëmull një ujë nuk mund të shkaktoj djegje të barabart me një vaj një dj rezatimi djelit nuk mund të shkaktoj një djegjet barabart me ujin. Djegët varen uh, shumë nga faktori që i shkakton për shkakt të thelsis, që uh, uh, av të avancimit të tyre në dëmtimin e strukturave të lëkurës. Lëkura nuk është vetëm ajo që shofim si përfaqe, por avancon edhe në thellësi. Pra kemi një foto, mund në nëzirë regjia ku të rëgotë lëkura normale dhe një lëkur e djegur. Oh. Lëkura ka anekset e veta që ecin dhe në nështresat superficiale. Janë këto rënjët e qimes dhe gjëndrat e lëkurës ato që po shpëtuan realizojnë mundësin që djegja të mbylli plagën e vetë edhe pandërjurje kirurgikale. Dhe pandërjurje kirurgikale. Nëse pastaj dëmtimi vazhdonë më tej, më thellë, duke shkaktuar është një pa një foto tjetër, uh, avancon në njëndet më të thela, atere është e do mos doshme ndërhyrja kirurgikale dhe gjithka varen nga faktori i bjegjes, sepse kalojmë që nga lëngjet, në lëngët, lëngët viskoze, si që zifti e tjere-tjere, mund të jenë bjegjet kimike që është acidrat dhe bazat që shkaktojnë që shumë shpejt. Uh, acidi ka një veti që bënë dëmtimin në moment, kurse bazat që janë gëlqeria e të tjera, avancojnë, këshu që duhet neutralizuar sa më shpejt jetë e mundur. Po, a ka në një shkallë që vlerëson agresivitetin e djegjes? Po, janë shkallët e djegjes. Filimish mund përmëndim djegjen mënsi përfajsore, që është djegja nga djeli, uh -huh është një djegje shumë edhimshme, me shumë buj, por që nuk dëmë të më thellë lëkurën. Përshna, Dhe një nuk ka një pasoja, nuk ka pasoja arin të djegjë vetëm si përfaqe. Masaj vinë djegjet më si përfaqësore që mund të shkaktohen nga avulli, ose e, edhe qëndrimet e gjata në djellë, që ku e, lëkura e djegur ngrjet në, në trajt flutska shumë të vogla. Pastaj janë djegjet më agresive akoma, që e shkolisin komplet lëkurën dhe krijojnë një flikten. Po deri në këto momente ne jemi në shkallën e parë që është djegja e djelit uh -huh. dhe shkallën e dytë A dhe B, që janë djegje që mbyllen spontanisht. Nëse pastaj avancojmë akoma më tepër, janë djegjet zakonisht me metalet të nxehta, janë djegjet me lëngje viskozet të nxehta janë me lëngje ju në si që është qumshi nga djegjet më agresive, si do mos për të mi, dhe në adancimin më të thellë është djegja elektrike, pasaj që shkatron jo vetëm lëkurën dhe indet në të, por edhe muskujt dhe deri në kockë. Kur themi që kemi të bëjmë me një djegje të shkallës e letë dhe kur themi që kjo djegje është të shkallës e rëndë? Për aq kosa derma është e mbrojtur dhe sigurohet mundësia deri në shkallën e dytë bë që kemi flutska dhe sigurohet mundësia që djegja të shërohet vetë vetiu në mënyrë konservative, kjo i hyn në djegjet e leta. Si Por djegja nuk ka rëndësi, nuk mm -hmm. ka ndonjë rëndësi vetë um, uh, thelsia, po ka dhe si përfaqja edhe djegjet e djeli. Si kur është një si e ma dhe komprometon, do po, shtë dhe, po, dhe gjëndin e përgjishme po, të organizmit. Po, po, për shumë, një djekjet e djeli që përfshin gjithë trupin, ka nevoj për lëngje. Po. Ka nevoj për lëngje që të dominosh dhe lëngje nuk duhet tjen as njerë pa kripra. Lëngu me i mirë që i propozojmë në të smurve janë dhalat. Dhala me krip. Ban edhe proteinën, edhe kripën dhe nuk shkakton të vjela. Armiku nëmër një, i djegjeve për të shuar e janë lëngjet me sheqer, uhum. se shkaktojnë të vjela, pa. për shkakto smozës tyre. Ndërsa, në qovë se ikim pastajte, shkalla e 2B, ku është në ashtë gjveshur lëkura, ka parametra hospitalizimi. Uhum. Ka nevoj për të shtruar uhum. në spital? Parametra hospitalizimi në bazë të si përfaqes për një fëmi mbi 7-8% ndjegje të dytë bë dhe të tretë, pa tjetër fëmia duhet hospitalizuar. Bile sa më i vogër tjetë fëmia, aqë më pak, se në qovëse kemi një foshnje, edhe me 3-4% dhjemi të detyruar, ta hospitalizojmë. Ndërsa, për të rritur, zakonisht parametri është e 10% që 10% duhet hospitalizuar. Pra duhet një kujdes më i madhë dhe kështë Po, sepse mbi 10% të i rriturit dhe mbi 5% të fëmija fillojnë shregullime në organizëm që duhet kompesohen me amë të serumeve. Cilat janë masat para prake që duhet marrë në shtëpi kur ndodhë djegja, dërisat në vijë në e specializuar? A, për këtë duhet kemi parasysh sepse në popullin tonë egzistojnë shumë vese negative. po përdoren që nga pasta e dhëmbëve, që nga salsërat, që nga patate, deri dheu dhe e, këto bajgat e lopëve mm. në i sielin. Djegja ka një arsye, ka nëzetsin, dhe si qdo flak, antagonistin e vetëm ka ujnë. Do me dhe në gjdo djegje është e detyrushme 10 dherim 15 minuta në bajt në ujtë të rjedhshëm, Uhu. që të uli temperaturën apo faktorin termik dhe të mbroj sa të mundet indet që janë në nështruar. Mas kësaj, mas kësaj problemi dytë që do shfaqet gjatë ullëtimit është edema që shfaqet. është mirë që të përgatit e napa me uj me krip, me shëllirë, që të mbështillet plaga për të ullur tensionimin dhe dhimbjet gjatë ullëtimit. Dhe nëse ullëtimi është i gjatë, është mirë të sigurojmë zbutjen si e si përfaqe së djegur nga tharja në përmjet vaj të ullirit. Pra të lyet pjesa e plagës me vaj, me vaj e ullirit. ullirit dhe të mbështillet me napën me shëllir me deri në uh, aritjen në qëndrën spitalore. Duhet kemi parasysh, që këshilla për trajtimin e djekve nuk duhet marrë nga farmacisti, sepse ka konceptet të gabuara në Shqipëri edhe në farmacist, që është për shëmbull Dermazina apo Argentin Sulfati, pomadat e argjentit janë të mira për djegen. Pra dhe kanë dëgjuar një bivacin që du të ambajmë të gjithë në shtëpi në rastin e po, djegjes. Po, është në tregun shqiptar është bifacina, tjeshtë ajo është një pomad bacit racine në omicine, po bivacina që është në Shqipëri, se nuk e di se futemi edhe në qështi reklamash pas taj, nuk mund flasim shumë, po avantajin e ka të gjeli, është gjelë, nuk është pomad, e nuk kryon tharje të lëkurës. Por gjithë një... Ndo shtë të pasur dhe antibiotikë... është antibiotikë, mbrojtës. Pengonë bërëtës, dhe infekcionit të zhvojtë. Kurse argendi vetë është uhum. faktor agresiv dhe përdoret në djegje të thella. Pra ajo që njojmë si flamazin, dermazin, që farmacitës të të rekomandojnë për gjdo djegje, përdoret vetëm në djegje të thella, sepse është agresiv për indin që ka shpëtuar në momentin e djegjes. Tu të këmasat për andaluset doja të theksoja me të madhe paksa disa njerës përdorin akullin për të neutralizuar jo, këtë... Jo, akulli është djegja tjetër që i shkaktojmë në përmjet pra, në efektit krio, efektit të ftojes. Pra du të afeksojmë që nuk uh, duhet jo, të përdojnë jo, në mënyrë bile, absoluta. Jo, edhe kur rekomandojt akull për smundjet të ndryshme, au se kur ne si kirurg rekomandojmë akull për traumat, për uh, akulli aplikoj në një form të caktuar 10 minuta dheri qëre kore në një orë. Uhum. Nuk mund të non-stop. Se mund të pëson një djegje tjetër nga i fkoti. Se shkakton iftote. dëmtim. Edhe kure përdorim në traum, në goditje, për të ullure demat, nuk mbajt non-stop. Akulli mbajt 10 minuta dheri qëre kore në, në një orë, një orë edhe përsëritet dheri sa ti efekti. Ja, më së vëndë një gjithë të ah. sot. Doktor, ju në tha që shpesh pacientët vind të kjo dhe kanë kërkesat të shumëta përsa i përket kirurgjis estetike, në cilën mas ju mund të realizoni këto kërkesa? E kam theksuar gjithë një kudo që më shtrojt një pytje e tilë, që kirurgjia estetike nuk është psikoterapi. Kirurgjia estetike është ndërhyrje për të reguluar një form të të shregut. Jo qdo pretendimi, pacientit duhet dëgjohet nga mjeku dhe mjeku duhet jetë shumë prudent të gjejtë deformacionet anatomike dhe si duhet ndëryrë për t'i korigjuar ato. Sa është mundësia për të kor korigjuar këto deformacione? Shpesh flasim mund të ketë të smurë që flasim për deformacione milimetrike, që ishe ose nuk ishe kirurgu estetik. Kjo është e kontra idikuar, sepse kjo e transformon kirurgjin e estetike në një kirurgji droge, ku pacienti do paracitet për shdoj gjët duke kërkuar të bukurën tashmë dhe jo duke kërkuar të eliminoj atë të që nuk është normale te ajë. Jo anomali, se anomalia ka probleme funksionale, po dismorfin, gjdo dismorfi, edhe kur s'ka probleme funksionale, është mirë të ndërrujet. Në popull në i quajmë anomali dhe kur thjeshtë forma është Nuk është ta që prande, bukur. Pra ndaj, këtu ka shumë pacient që mund të kenë një formë shumë të qregut dhe më tepër i shqetson prindrit për fëmijën forma e organit që ka, se sa vetë fëmijën për vetën e ti. Në rastet të tila ne e shmangin, sidomos për para pubertetit nuk kërkojmë të vëmë në stres fëmijën ka shi operacionit, kura i nuk kanë djeshëmëri psikologjike da, da jasaj që pretendon prindi, përmbashësisht se prindi e, ka të drejt dismorfin që shef të fëmija. Nështë dhe moshë ndikon, duke uritur kjo, nështë dhe nuk shkon mjerë? Jo, e, problemi është kërësisht psikologikë. Gjithë një kirurgia estetike është mirë të kryet në bi 17 vjeç. Por ka organet kanë specifikën e tyre të rritjes. Nëse një fmi që i ka veshët lapush që thot populli, është i ndjeshëm ka shtu këtyre veshve, ta lejon kirurgia që ta bësh që në moshën 5 vjeçare, sepse veshë i ka përfunduar rritjem dhe konsolidimin e ti. Hmm. Por nëse këj fëmi para qëtë pretendime për hundën, është mirë të shtyët deri mbi moshën 16-17 vjeqare. Vedëm nëse kemi të bëjmë me anomalisi që janë qarja e buzës e tjerë që shëqërojnë dhe me deformacionet të hundës, jemi të detyruar të ndërym, duke i sëqëruar familjarët që mund të ketë nevoj për rishikim, rindërryrje në moshën 7 18 vjeqare. Në të rastë ndërryje që bebe, sepse ata dhe nuk u shqenë dotë. Prëm, po, e, po, ato janë anomali dhe ju në të kirurgia rekonstruktive. Po, mm. e, a mund të tregoni cilët janë disa komplikacionet që mund të shfaqen gjatë një kirurgia estetike? Po, komplikacionet janë që nga fut janë salë. Që nga fut janë në salë, është ës, sfit më vete. është sfit më vete, sidomos kur janë në anestezit të përgjithshme, do me në komplikacionet janë nga më të egrat, kur ndodhin, pavarësi se janë shumë të ralla, po narkoza i mban komplikacionet Krisse. e veta. Pra ndarë i gjdo pacient firmos për para të po, fërët me një operacion? është inform konsensusi që është juridikisht i do mos doshëm për të firmosur qoftë me familjarët kur fëmija është në në mosh, qoftë me pacientin kur është dhe kure ka ka përcyrë, moshën juridike. Tani, përsa i përket, komplikacioneve janë të veçanda për gjdo patologi që ndërhyjmë neve. Për shumë, në ndërhyrje në hund, komplikacionet mund tjenë në respiracion, në deviacionet aksit të hundës, që janë komplikacione që paracitën kryesisht janë estetike dhe funksionale për respiracion, që i thuem të pacientit që mund të ndodhin që para kirurgjisë. Ndonë se për masat që marim ne, apo për sa, sa i rral është komplikacioni. Po të shofim për veshët, një ndërezi që të kryesore është infekcioni të tyre, kondriti, i cili e deformon totalisht veshin dhe e bënd të pari konstruktushëm. Tjetër deformime janë të gjokësit, sidomos kur ndërhyet me proteza e të tjera, mund të krijojnë kapsula fibroze që krijojnë probleme që shumë vështirë të rikonturosh gjoksin. Nga anë atjetër, kur shofim, kur kërkojmë dhe themra në dërhyrje para përfundimit të laktacionit me fmi e të ushqie, nuk është mirë për kirurgët të ndërhyjnë, vetëm në raste kur kemi të bëjmë me gjinekomastira, do me thënë me gjishë shumë të madhë, shumë gjigantë, që femra nuk e përbalon ndonë, por shpiren. gjithë një duhet me nduar në rastet tila dhe për fëmijan. Ka fiksime, për shëmbullë, po shojim që edhe femra të reja kërkojnë të regulojnë në barëkunë. Dëryri e njerë duhet kemi parasysh, që kirurgia estetike nuk është kirurgi dopësimi. As njerë nuk dopëson. vetëm të regulon forma, Edhe uh, në qësë do pësosh vetëm për uh, momentin se për së jo, një ato kile. Nuk do pëson, nuk do pëson. Tani, kur flasim për një 100 qënë kile, shë që e gjë 12 kile vjam, nuk është do pësim. Kirurgia e vjamit është kirurgi që regulon siluetën, po nuk është kirurgi që të urjë në peshë. Kjo është një nga konceptet e gabuara. E them këtë se shpesh nga vinë femra që kërkojnë të bëjnë barkun para përfundimit të shtanzanive. Një barki tensionuar jo vetëm predispozohet të kryoj strije në shtanzanin pasarse, por rezikon edhe e curin e kirurgjist e shtanzanis pasarse përshka këtë presionit që ushtron bimitër gjatë zhvillimit të fëmijas. Kështu që mjeku duhet tjetë shumë kujdes në komplikacionet. Duhet ç... tja thot e thotë pacientit të gjitha këto? Po, djetë që kirurgia e dhjamit për shumë një ndërezi që të më dhaja ka vdekje në sal nga tromboembolia dhjamore i themin e no. futja e bulzave dhjamit në gjak. Do me thënë, gjdo kirurgji ka rezicet e veta që kanë përqindjet e tyre, por gjithë një i them të smorve, pa se janë të radha, ti e 100% këte, apo 100% ande. Cilët janë problemet aktualit të kirurgjisë estetike në vëndin tonë sot? Në vëndin tonë është një kirurgji që ka dalë jash kontrolit. Ka dalë jash kontrolit. Qoftë si në ndikimin e asaj rrime që folëm, në fillim të kësaj pjesë të emisionit, që është një rrymë botrore, komerciale, që po ndikon shumë, sidomos në moshat të reja, në ndjekje, do me thënë është transformuar një paqë problematike sa droga, si kirurgji, qoftë edhe për mungesën e një soliditeti ligjor në aplikimin e kësaj kirurgje në Shqipëri. Në Shqipëri paktën në di që para 6-7 muajsh kanë qenë 170 kirurg plastik të uaj që zhvillojnë aktivitetin e tyre. Po ti diskutojnë të këtë shifër, janë të licensuar, kjo është problemi, janë të licensuar, Nuk është se të gjithë zhvillojnë aktivitet, vinë marin licensë edhe ndonjëri edhe mund mos vi fare, tjetëri mund vi më shpesh, njëri vjen njërë në vitë, tjere, tjere. Po problemi është që nuk ka një filter. Nuk ka një filter. Kushe e zhvillon këtë kirurgji? Duke pasur parasysh që ne aplikojmë kirurgji në një dëmë të varfër, qërë janë këta persona që gjenë përfitimet ekonomike duke ardhur këtu? Të, Së dyti, Mosbal jemi transformuar në një parcell eksperimentale që po përgatisim kirurgët plastik të uaj për të hedhur në tregun e tyre me kavjet njerëzore. Do me dëmë problemet kirurgikale janë shumë të mëdha janë në Shqipëri dhe për to. Doktor, dhe, disa këshilla që do të jepni të gjitha të rreqë që pretendojnë të bënë kirurgji estetika? Kirurgia estetike nuk është kirurgjis bukurimi, kjo është parimi bazë duhet të ndërgjëjsojt vetë kirurgu që do aplikoj për deformimin që ka ismori dhe, dhe alternativat për përmirësimin e këti deformimi. Ajo është një kirurgji në fund fare transformojt në një regullim anatomik. Regull, në një regullim anatomik. Aty ku eksiston kurizi undës mund të iqet. Aty ku eksiston një maj e trash unde edhe mund të hollohet për të kriua një siluet. Por shpesh, për shëmbull, të vjen pacienti kërkon paradoxe. Fytyrat gjatat tonat kërkoj një, kë, një hund shal të ratës zezake, e kupton. Do me dhenë shpesher ose fryrje e moldzash e tjere tjere. Gjitë një duhet kemi parasysh që kirurgia estetike është një kirurgi që konturon atë të që ke në fizionomi. Ndryshet e prish fizionomin mm -hmm. të ndë. Bëjsh i smorë psikik. Doktor Gëzimi, të falendere shumë që pranua të ftesën tonë dhe u bët pjesë e programive tona informuese. Këna i si që shimë së bashku. Falemderit juve. Mi shtarit në fund të programit tonë për sot. Miru pafshimë.